vjen aty gjatë mbrëmjes që kompania muzikore On Air FM kishte organizuar për të promovuar vetën e tyre. E për ne në tregojnë më të rejat nga muzika dhe projektet që po vjenë. E kemi fjallën për këngëtarën Besa Kokdhima, Mentora Ziri dhe Fjolla Morina, si dhe Soni Malaj tregojnë se ku e kalon bashortin e saj. Jam duke punuar dy projekte momentalisht, kam sërish dy bashkëpunime, në fakt të llojeve krejtësisht të ndryshme. Një bashkëpunim do të jetë, mund të zbuloj që mund të do të jetë me një artist sërish të Kosovës. Që quhet? Po nuk mund ta themi tani ende. Okay. Dhe, po, edhe po, shumë i njohur dhe një artist dhe një bashkëpunim tjetër e kam me artistën Iva Mula, që është një bashkëpunim i një karakteri krejt tjetër dhe për cilin jam shumë entuziaste. Pasi realisht është një gjë që e bën vetëm një herë dhe s'ka, nuk është diçka që ka lidhje me stilin tim për ditë. E sa duhet presim ne që të vinë të dy këngë, të dy bashkëpunime? Unë po përpiqem maksimalisht që prita juaj të jetë sa më e vogël, po shpresoj që një prej bashkëpunimeve të publikohet në prill. Uroj shumë që t'ja dalë. Për afatet kohore sepse ju më mirë sa kushdo e dini që artistet gjithmonë përpiqen mos t'japin më afate kohore për shkak se jo gjithçka varet nga ta dhe mund të vonohen etj etj. I duke menduar në një projekt muzikor që mund të dëgjohet zëri Besës me këtë zë vokal shumë veçantë edhe në botë për shembull në një version anglisht apo duhet nga ana jon po ti ke në plan? Unë them të drejtën e kam dhe një single në anglisht. Por ti nuk duhet të më kishe pyetur për këtë gjë. Por ti shkoj mendja, okay. Dhe po shpresoj që të publikohet së shpejti. Sigurisht që gjithë artistët shqiptarë dëshirojnë dhe besoj në mënyrë të vazhdueshme kanë projekte të sa natyre. Shpresoj që ky publikim të rezultojë suksesshëm. Realisht po punojnë në këngë të reja, janë disa këngë që do t'i zgjem së shpejti se cilat do të lançohet, po janë disa këngë që do të jenë shumë surpriza për vitin 2014. Nga on do të ketë shumë surpriza, shumë lançime edhe shumë ngjarje interesante. Po, jam të punu këngë të reja, besoj që kjo vjet ka me qenë shumë nxehtë për publikun. Ka shumë projekte, unë deri në orën 4 të mëngjesit kam qenë në studio në fakt duke incizuar këngën time të radhës. Kam 5 projekte njëkohësisht, videoklipe dhe kjo është. Bashorti ku është? Urdha? Bashorti ku është? Bashkëshorti im në Itali. Ti tani po jeton në Tiranë apo? Deri këtë javë do jetoj në Tiranë. Dhe pastaj do nisem në Itali.